nga banorët i cili vetë është duke larguar ujin që sheni është krejt komplet e hapun. Pasurinë që një familje ka investuar në jetën e vet, sot po ju ka hudan. Marrin një masa sa më shpejt sepse rreziku është permanent që të ndodhë ndonjë tragjedi. Atëherë nuk mund të justifikohet asnjë arsye. Mbi 30.000 euro është i sigurt tonë. Jemi duke banuar për banesa me qira. Ndjekës dhe shikues të gazetës Demos, jemi në njërin nga banesat e Kullës 3 këtu në Mshir. Muaj me parë, kjo banesë dhe kjo objekt, kulmi i kësaj është përfshirë nga zjarri dhe më pas nuk ka pasur asnjë intervenim as nga komuna, as institucione tjera dhe shihni se në çfarë gjendje janë sot banorët e kësaj banesës dhe kësaj kulle të tretë që mund të shihni, mund duhet me vendos edhe kapelen për shkak që pikat e shiut të cilat bin apo shiu që është akumuluar lart në tavan duket sikur të jesh në një stere që nuk është e rregulluar dhe gjithandej ka që bien pikat të shiut dhe këtu kjo banesë pra nuk është në as përjetesë. Ne bashkë me kameramanin do të shkojmë edhe të dhomat të tjera të kësaj banese që ta shihni edhe vetë se në çfarë gjendje është. Tu e kemi edhe një nga banorët i cili vetë është duke larguar ujin që i është akumuluar këtu. Shihni është krejt komplet e hapun, shihni dhomën tjetër që na mundson këtë pamje kameramani i mediumit tonë, shihni në çfarë gjendje është. I nderuam, a është banesa jote? Banesa ime ndodhet përpunë kësaj banesës të fshiut tim. Do të marrë me ndihmë fire që ka bë dome të mëdha, por edhe mundësisht po mundohem që ta parandaloj që sa më pak ujë të rrjedh në banesën time përpunë. Uji ka filluar që nga dje, pastaj që të vorës edhe më intensive dhe shumicën e pikat më poshtë, kanë rrjedhje të mëdha të sasisë të ujit që po vjen. Katin e rrethë, veçanë që vjen nga nën kulmi, sepse kulmi i djegur dhe kulmi i pa renovuar po shkakton gjithë këtë ujë që banesë këtë do të ketë pasoja shumë të mëdha, jo vetëm për këto dy banesa, por edhe për disa banorë të tjerë që janë pronarë të banesave. A kemi qenë ankesa? Kemi bë ankesa, kemi bë takime, kemi bë marrë premtime, por asgjë deri sot, asgjë. Ata kanë thonë që po presin buxhetin nga qeveria dhe atencioni emergjencave ka premtuar që do të ofrojnë ndonjë ndihmë parciale, por komuna nuk kanë ndërmarrë ende asgjë. Arsyet njerëz po duhet të dinë se cilat janë ato. Që sa mund ka ndodhur? Që ka të mundi kohë. E s'ka poshko që ka Hiç. Nuk kanë pasur vizita, kanë qenë dhe komisione për vlerësime. Po me ndërmarr asgjë nuk kanë ndërmarr pasurinë që një familje ka investuar në jetën e vet, sot po ju ka budan. Ju ka budan dhe do të bëhen dëme edhe më të mëdha. Fillimisht faleminderit shumë për ndihmën e juaj që po na jepni. Unë jam Luan Durmishi, banor i lagjës Kalabria, Kullës 3. Djegja ka filluar në banesën e Komshiut në muajin qershor. Damat janë marramendse, është pothuajse i tërë kulmi i djegun dhe tash me këto treshuna, 4 banesa në fakt janë të pabanuara. Banesa është më e damtumja. Tash nga këto rreshuna të mëdha veç ka filluar rreziku permanent, domethënë që uji po deporton edhe në banesat e kojshive poshtë. Kështu që autoritetet e komunës kanë qenë në fillim, domethënë kanë sanu problemin, e kanë fikë zjarrin, edhe 2 herë kanë qenë, një herë me edhe kryetari përparim Rama. Deri më tani nuk është ndërmarrë asgjë për shkak të arsyeve të bllokadeve që janë bërë në buxhet. Unë mendoj që si autoritetet komunale ashtu edhe qendrore duhet të marrin
masa sa më shpejt, sepse rreziku është permanent që të ndodhë ndonjë tragjedi nga kalimtarët, sepse mbetet që e djegjeve që janë, siç po shihen edhe dritarët, mund të binë në çdo moment. Dhe atëherë nuk mund të justifikohet asnjë arsye. Kështu që Sa është dami që tu ka shkaktu në banesë? Banesën- Krejt. A ke mujt në i vlerësim me bose, ta ka bërë dikur? sigurisht që dikun mbi 30.000 euro është i sigurt dani. 4 familje jemi pa banesa, jemi duke banuar për banesa me qira. Do më thoni, do të tash me qira? Po, me qira, kështu që edhe sa i përket anës së banimit me qira, ende nuk kemi marrë ndonjë vendim kompenzime, po presim derisa të bëhet shumë vonë, që nuk është dashur. Vazhdimisht banorët janë duke kontaktu, natyrisht unë kam ndajt në kontakt me ta, por arsyet janë të tilla, domethënë e kam buxhetin të bllokuar nga autoritetet e institucionit qendrore. Unë çka mund me thonë është dhe me ulu që mos ndonjë tragjedi, sepse shpeshherë ne i presim tragjedi që të ndërmarrin masa, të cilat nuk do të ndodhin asnjë moment. Pra damin fort nuk po t'intereson se ka kushtu, me rëndësi është që t'intervenohet më shpejt që mos t'ketë ndaj humbje tjetës ose diçka. Po kjo është humane dhe esenciale. Kurse damët natyrisht që janë shumë të mëdha për neve, është dam shumë i madh. Nuk e di çka do ndodhë thashë tutje, po duhet t'ju bëjmë vazhdimisht presion edhe me media, sepse duhet të bëhet një zgjidhje, duhet të gjinden fonde emergjente të cilat sa më shpejt, sepse bora dhe shiu nuk do të ndalen. Nuk mund ta presim pranverën dhe verën që të ndalin të rreshunat për mos me ndodh dame më të mëdha dhe tragjedi. Nuk di çka do ndodh, dhe na kërkesat tona i kemi mbush si banor që na janë dhënë nga komuna e Prishtinës. Këtë çka kemi kulmin ne nuk mundemi me qitë, sepse është i kushtueshëm. Në rast se nuk intervenohet shpejt, që canohen dëmeve që kanë mbetur pas zjarrit që ka përfshirë kulmin e kullës së tretë tu në Mshir, atëherë rrezikohen edhe fëmijët e kësaj qerdhe, pra që janë këtu, dhe kjo qerdhe është për këtë lagje dhe për fëmijët e kësaj lagje. Dhe mund të vije deri tek më e keqja që ndonjë fëmijë të lëndohet apo të psoj edhe diçka më keq.